Po pastaj nuk ka mas Livia zgjisel me veten, jemi në takim bashk, kështu që rrije qet. Edhe këtë javë dy takime do të kesh edhe me mua edhe me Livian. Se di. Besoj se një takim do bëj. Me? Ty, përderisa jam këtu. Ah, okay. Do të kesh takime me mua. Shi, je shumë kurioztare çfarë bëj unë me tjera? Ora, unë du atë thash, fokusin 100%. Edhe të kam thënë që i shkoj deri në fund, kështu që a je me mua në takim? Po. Të mjafton kjo gjë. A ka ndodhur diçka me Livian apo pse? Prap kjo të rrecu kështu. Më ka lënë një përshtypje kështu që do t'i njohë të gjithë ditën televizi. Kështu që ta shohim. Do presish ti deri. Jo, po vazhdoj me takimet e mia. Tash. Se jam duke prit. Ke lutën Arsha? E ke parasysh atë në shoh? Kam shumë parasysh. Okej. A ke pa ata ushtar të tjerë që janë anësh? E kam. Ose gjithandej edhe një mbretëresh që është aty. Që qëndron krah mbretit? Po. Edhe di çfarë bën. Ku do dalësh ti? Do të kuptosh pa fjalë. Jo gjithmonë me të shpjegun. Fillove prapë me stërën. Po ndjenjë që ngrotësi nga ty? Po. Kështu dukesh më mirë. Më mirë? Po. Në më qëndrosh më afër ti mua? Po. Ha? Kam dal, shumë pyetje. Kam një pyetje, po mos i bje vërdal fare. I bje drejt. Shumë pyetje. Do dalësh me tim tjenë studio. Po, atë pjesën e shahut. A në kuptoj që s'do dalësh. Ta shpjegova që ka shumë ushtarë. Nuk ndikohesh ti. Po varet kush do ta fitoj lojën. Po vetëm një lojtar ke ndoj, bje, o e fiton a ju, se fiton atë kush. E, po tash se ndjen t'i vetën, a ndjen kra mbretëreshës, apo... Unë këtu në kra ti jam. Do shojmë a do jesh në gjendje të rish deri në fund afër meja. Ma e pëdorën? I një roje, këtë mishtën të. Brigeta, në këtë pjesë të parë pam shumë kërkes llogarie, po edhe ironit nuk munguan nga ana tjetër.